Sot në tryezën e debatimit ishin mbledhur bashkë drejtori i Spitalit Rajonal Dr. Afrim Avdaj, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik doktoresha Nurisha e Hulaj, nga drejtoria e arsimit ishte Reshit Kushaj, shef për vlerësim dhe cilësinë e arsim, përfaqësues të qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe gratë e komunitetit RAE, të cilat bashkërisht me përfaqësuesit e organizatës jo qeveritare Foleja të grave Roma, Ashkali dhe Egjiptiane kanë debatuar për të drejtat e grave të marginalizuara. Fillimisht për projektin e sotëm ka folur koordinatorja Merima Shabani, kurse për të gjetër dhe kushtet shumë të vështira të grave të marginalizuara ka folur Gjysele Shaljani. Në atë që jenë të papunësumë dhe të pashkollum, është proces shumë i vështirë. Jo që nuk dëshirojnë, jetojnë më tepër, jo ma shumë, ma pak se 40 vjetë. Duke marrë parasysh që i kom këto gratë participante, siç është me rregull që ta kenë një të shnosh dhe të lidhin fëmijë të shnosh, për ndihmën dhe mundësitë e tyre ligjore, si dhe për ndihmën e ofruar të grave të këtij komuniteti, veçanërisht ka folur drejtori gjeneral i Spitalit Rajonal të Prizrenit, Dr. Afrim Avdaj, i cili me këtë rast ka potencuar se të gjitha të mundurat ligjore do të mundohet që të ndihmojë pikërisht këtë shtresë të qytetarëve. Sa isha në antari kuvendit, kam qenë pjesë e këtyre takimeve, dhe mendoj që kjo strategji është e miratuar, e cila ofron një përkrahje të veçantë për këtë komunitet. Tash unë e di që nuk është e mjaftueshme, por ato që mund të them unë është se ne do të jemi në gatishmëri të këtij komuniteti. Brenda dispozitave ligjore aktuale në fuqi do të ofrojmë shërbime edhe të organizuara, por edhe të veçanta si individ, me qëllim që të realizohet mundësia e mbikëqyrjes dhe përcjelljes së shtatzanisë të secili qytetari i Prizrenit. Ato që unë mund të them është se do të ishte mirë që ky komunitet, në organizata Foleja, rrjeti grave, të shtrojë kërkesat në nivele institucionale, e cila që në kupton që nëse kërkohet një trajtim i veçantë nga ky që është, të shtrohet në nivel të Parlamentit të Republikës Kosovës, të nxjerren anekse të veçanta apo në udhëzim administrativ i veçantë, i cili do të merret me trajtim të kësaj kategorie. Për mundësitë e ndihmës dhe pastaj të trajtimit të këtyre grave ka folur edhe drejtoresha e Institutit Nurisha e Hulaj, e cila është fokusuar për angazhime të shumta që janë duke bërë për këtë komunitet dhe që janë bërë deri më tani. Shteti i Kosovës ka e ceki edhe drejtori Avdaj që ka strategjitë e veta, ka programet, ka rregullativat ligjore, të cilat janë edhe për komunitetin RAE, për edhe komunitete të tjera, të gjitha për gjithë shtetin e Kosovës. Edhe komuniteti RAE është integruar shumë mirë në shtet dhe po mundohet të shfrytëzojë gjitha resurset për shëndetin e tyre, por edhe për lami tjera, për arsim, për kulturë, për traditë, të gjitha këto. Të gjithë e dimë se familja është një qelizë esenciale e shoqërisë, edhe e cila jep kontributin e vet, edhe për familje, por edhe për shoqëri. Në këtë drejtim edhe ne kemi punu, unë personalisht edhe me bashkëpunëtorët e mi, jemi mundu që të ofrojmë shërbimin pikërisht në këtë komunitet. Me këtë rast, shumë pyetje të parashtruara jashtë përgjigjur të pranishmit, kurse Reshit Kushaj ka folur për të drejtat arsimore dhe për mundësitë e arsimit të fëmijëve të këtyre familjeve të marginalizuara.